Përshëndetje zonja dhe zotrinj, po fillojmë lajmet e orës 17:00 në RTK. Pas deklaratave të fundit të përfaqësuesit serb në presidencën e Bosnjë-Hercegovinës Milorad Dodik, shumë lider shtetëror kanë reaguar pasi sipas tyre ai po tenton të destabilizojë Ballkanin duke bërë thirrje për ndarje të Bosnjës. I dërguar i posaçëm amerikan për Ballkanin Gabriel Escobar ka arritur sot në Sarajevo për një vizitë në kohën e rritjes së shqetësimeve se Republika Serbe mund të shkëputet. Këto zhvillime mund të kenë efekt në të rajonin duke përfshirë edhe Kosovën. Ditë më parë edhe kryeministri Albin Kurti në një intervistë për mediat britanike tha se presidenti serb Aleksandar Vučić po përpiqet të kthej kohën mbrapa për të filluar një luftë të re, me që kohët e fundit Serbia po pajiset me mjete ushtarake edhe nga Rusia. Deklaratat e antarit të presidencës së Bosnjës e Hercegovinës, Milorad Dodik, kanë gjallur reagime të shumta të bashkisë ndërkombëtare. E fundit ishte ajo rëndarjes së Republikës Serbe nga shteti i Bosnjës. Menjëherë pas kësaj deklarate, liderat botëror filluan të friksoheshin një lufte të re në Ballkan. Reagimi i parë kishte ardhur nga i dërguari i posaçëm i SBA-s për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar. Unë me të vërtet dua që njerëzit në Bosnjë ta dinë se ne jemi të përkushtuar që nuk do të ketë luftë. Dhe më besoni të gjitha vendet e rajonit, duke përfshirë edhe në nënshkruesit e tjerë të Daytonit, ku përfshihet Kroacia dhe Serbia, janë të përkushtuara që të mos shohin një luftë në rajon. Pas kësaj deklarate, këtë diel Escobar do ta viziton Bosnjën për të biseduar nga afër me qytetarët serb për gjendjen atje. E për gjendjen në Bosnjë ka folur edhe politikani gjerman Christian Schmidt, i cili është përfaqësues i lartë ndërkombëtar në Bosnjë. Sipas ti, trazirat në atë pjesë mund të prekin edhe Kosovën dhe Serbin. Trazirat në këtë rajon do të ndikojnë gjithashtu në çështjen e marrëdhënieve problematike midis Serbisë dhe Kosovës, në të njëjtën mënyrë ose të ngjashme. Serbia duhet të ketë interes që Bosnjë-Hercegovina të qëndrojë bashkë. Analistët politik në Kosovë, por edhe njohës të sigurisë, thonë se Serbia po synon të dominojë në Ballkan. Kjo tregon që tendenca serbe për dominim Ballkan, për ndoshta edhe për Serbinë e madhe nuk ka vdekur asnjëherë. Të zore mundshme që tani të kemi luftë klasike siç ka ndodhur para 25 viteve të kemi në Ballkan. Shkaku se këtu kemi prezent NATO-n, pra fuqinë më të madhe ushtarake botërore. Dhe tash edhe që kundërshton edhe marrëveshje Daytonit, po realisht edhe mundësinë e shkëputjes nga Federata e Bosnjë-Hercegovinës dhe bashkangjitja me Serbi, të regon një mundësi që nivelli fillimi apo të inicimit, po unë shpresoj që diplomacia që proaktive, që dhe vizita e zotit Escobar që do të ndodhë në Bosnjë-Hercegovinë, dikon të regon që ndoshta do të i paraprinë kënë mundësi të njëri. Në këtë periud tensionës, disa kongresist amerikani kanë dërguar letër presidentit Joe Biden për të vënë sanksione atyre që po munduan të destabilizojnë Ballkanin. Ditë më parë edhe kryeministri i vendit Albin Kurti në një intervistë për mediat britanike kishte thënë se presidenti Aleksandar Vučić po munduhet të kthejë kohën mbrapa për të filluar një luftë të re, me që kohët e fundit Serbia po pajiset me mjete ushtarake edhe nga Rusia. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar edhe një herë se Asociacioni i Komunave Serbe mbi baza etnike nuk mund të zbatohet në Kosovë për shkak se nuk e lejon kushtetuta. Kurti për mediumin gjerman Deutsche Welle ka potencuar se sot në kryet të shtetit janë tre persona, duke llogaritur vetën presidentën Vjosa Osmani dhe kryeparlamentarin Glauko Njufsa, që kanë qenë kundër asociacionit që në vitin 2013. Bosnia dhe Hercegovina është një shtet që nuk është republikë, e brenda e ka një republikë që nuk është shtet. Beogradi dëshiron gjashëm edhe në Kosovë që të ketë një shtet që nuk do të quhet republikë, por asociacion ka deklaruar Kurti. Sa i përket një vizite në Gjermani, kryeministri u shpreh se mezi pret që një gjë e tillë të ndodhë posa të formohet qeveria e re atje. Pas mos ftesës së Kosovës në samitin e demokracisë të organizuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden, ka reaguar kryeparlamentari Glauko Njufsa. Në një prononcim të televizionit BESA, Konjufca ka thënë se është i vetëdijshëm se ngjarja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku nuk u ftua Kosova, është shumë e rëndësishme dhe se një ftesë dërguar vendit ton do të kishte qenë mirëseardhur. Ai tha se shpreson që ftesa në samitin e vitit të ardhshëm nuk do të mungojë, në mënyrë që edhe Kosova të jetë pjesë e këtij samiti.
Mos ftesën e Kosovës në këtë samit, analistët në vend, por edhe organizatat jo qeveritare e shohin shqetësuese, ndërsa ambasada e SBA-s ka thënë se jo të gjitha vendet mund të konsiderohen prioritet për të marrë pjesë në këtë samit. Përveç Kosovës, as Serbia e as Bosnia nga shtetet e rajonit nuk janë ftuar për pjesëmarrje në samitin e demokracisë. Pas kritikave ndaj presidentes Vjosa Osmani për mos ftesën e Kosovës në samitin e SBA-s, ka reaguar shefi stafit të presidentes Blerin Vela. Ai përmes një reagimi në Twitter ka shkruar se presidentja Osmani që nga aprili ka realizuar mbi 30 takime me homolog të saj. Tendenca e ca figurave opozitare për krijimin e narrativit për gjoja izolimin e presidentes janë të pabaza. Presidentja nga aprili ka realizuar mbi 30 takime me homolog të saj. Në raport me SBA-n, mes tjerash, ka pasur komunikim me presidentin Biden e zëvendësin e tij Harris, ka shkruar Vela. Ai ka përmendur gjithashtu edhe dhurimin e mbi gjysmë milioni vaksinave për Kosovën nga SBA-ja, duke thënë se të gjitha këto janë realizuar pa shtyr ide për coptimin e Kosovës. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj në 10 vjetorin e bashkëpunimit në mes Gardës Kombëtare të Ajovës dhe të Forcës së Sigurisë së Kosovës është pritur në komandën dhe shtabin e përgjithshëm të kësaj garde nga komandanti i saj Ben Korel. Mehaj në Facebook ka shkruar se dy forcat tona për një dekadë të veprimit të përbashkët kanë arritur në stadin që të veprojnë si një trup i vetëm. Në këtë përvjetor, në Ajova, ministri Mehaj po qëndron bashkë me një delegacion të kryesuar nga ministra jashtme Donika Gërvala. Kryediplomatia kosovare me këtë rast ka theksuar faktin se Kosova është shëndruar në një faktor që prodhon siguri dhe paqe në rajon dhe më gjërë. Ambasadori i Austrisë Christoph Uidinger thotë se janë të përkushtuar të ndihmojnë Kosovën në rimëkëmbjen ekonomike. Ai paralajmëron se gjatë vitit të ardhshëm do të organizohet një panajir biznesi për t'i njoftuar nga afër kompanitë austriake me mundësitë për të investuar në Kosovë. Tutje ambasadori austriak thotë se shteti i tij në programin qeverisës e ka mbështetjen për liberalizimin e vizave për Kosovën dhe shpreson që kjo do të ndodhë së shpejti. Ne po planifikojmë si pjesë e rifokusimit ton të bizneset në pranverën ardhshme të organizojmë në Prishtinë një ngjarje të madhe biznesi ku do të vinë kompani austriake nga fusha të orientuara drejt së ardhmës dhe sigurisht teknologjia gjelbërt do të jetë një prej tyre. Duke ardhur në Kosovë, duke u takuar me kompani dhe duke parë mundësit e ardhshme për të investuar këtu në Kosovë, ne mezi presim këtë ngjarje që do t'i shërbej ekonomive të dyja vendeve. Megjithëse Austria është investitori katërt më i madh këtu, gjithashtu ajo që kam parë deri më tani është një interes shumë i madh nga kompanitë austriake për të investuar. Sa i përket liberalizimit të vizave në programin e qeverisë Austrisë, ka një paragraf të veçantë për Kosovën ku thuhet se Austria mbështet liberalizimin e vizave. Shpresojmë shumë që kjo të ndodhë së shpejti. Nesër nis zyrtarisht fushata 5 ditore në ato komuna ku do të zhvillohet balotazhi më 14 nëntor. Pavarësisht kësaj, partitë politike që prej përfundimit të raundit të parë nuk i kanë dalë asnjëherë takimet me qytetarë. Në disa komuna, partitë politike tashmë kanë publikuar marrëveshjet mes vete. Balotazhi do të zhvillohet në 21 komuna ku asnjëri nga kandidatët nuk ka arritur të fitojë mbi 50% të votave në raundin e parë. Në 24 orët e fundit nuk është regjistruar asnjë viktim nga COVID-19 në Kosovë. Gjatë kësaj kohe janë raportuar edhe 19 raste të reja të infektuara me COVID. Kështu është bërë ditur nga Ministria e Shëndetësisë. Gjithashtu janë shëruar 5 qytetarë, derisa numri total i rasteve aktive është 460. E në klinikën e psikiatrisë kanë kërkuar trajtim numër i madh i pacientëve që prej shfaqjes së rasteve të para me COVID-19. Drejtori i klinikës Shaban Mecinaj thotë se përveç menaxhimit të fluksit të këtyre pacientëve, COVID-19 ka ndikuar sidomos te pacientët kronik duke përkeqësuar gjendjen e tyre. Lidhur me këtë, psikologu Yll Avdiaj thotë se pandemia ka atakuar shëndetin mendor dhe ka arritur kërkesat për trajtim të personave me probleme depresive dhe diagnoza psikiatrike. Popullata në përgjithësi dhe sidomos pacientët të cilët në një mënyrë paraqesin
psikopatologjit të ndryshme, kanë fillu të manifestojnë atë angthën e tyre, pasigurinë e tyre dhe pasojat më të mëdha, pasojat reale dhe të vërteta sa i përket shëndetit mendor, sigurisht se do të vinë në shprehje pasi të përfundojë edhe zyrtarisht pandemia. Me uljen e rasteve shihet një farë lloj trendi që po duket se qytetarët janë pak më mirë, mirë po shikun nga ona tjetër edhe kërkesat për trajtim psikoterapeutik, e tras mirë po edhe për trajtim psikiatrik, po ashtu janë shtu, sepse problemet që kanë të bëjnë me shëndetin mendor nuk janë aty për aty, po janë gjërat të cilat duhet trajtohen ndoshta për një periudhë pak më gjatë. Rektori i Universitetit të Prishtinës Naser Sahiti thot se janë duke punuar në emrimin e një zyrtari përkatës në zbatimin e rregullorës për parandalimin dhe mbrojtjen nga ngacmimet seksuale. Rastet për ngacmimet seksuale do të raportohen te zyrtari kur të emrohet, i cili pastaj do t'i procedojë më tutje tek organet përkatëse. Këshilli etikës është funksional, vetëm tani po që një kohë të gjatë edhe është duke i trajtuar rastet ashtu siç i shkojnë. Ka denoncime nga polet e ndryshme, ata kanë dinamikën e vetë, e cila është paraparë në rregullore dhe si pasaj të soj dinamike janë duke i trajtuar gjitha rastet. Ne, se përket ngacmimit seksuale, po ashtu kemi lëvizën në aspekt pozitiv, ju e dini para të ca mujsh, Këshilli Drejtuesi Universitetit të Prishtinës e ka hartu dhe miratur rregulloren kundër ngacmimit seksuale. Tash ditëve në vazhdim do të punojmë në gjëra konkrete, që kanë bëjnë me zbatimin e kësaj rregullore, që lidhen me emrimin e zyrtarit për kac, i cili pastaj do t'i marrë gjitha rastet që le emrohen, po ashtu edhe do të hartoj një dinamik të zbatimit të rregullores. Indeksi i çmimeve të prodhimeve bujqësore ka shënuar rritje për 8.86% krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2020, thuhet në raportin e fundit të Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Si pas ASK-s, në tremujorin e 3 të vitit 2021, indeksi çmimeve të prodhimeve blektorale ka rënje për 2.75% krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2020. Javët e fundit është vërejtur një rritje e theksuar e çmimeve për produktet bazë për konsum, të cilën e ka konfirmuar edhe ASK. Si pas kësaj agjencie, rritje të çmimeve ka kryesisht të produktet e mishit, qumshtit, perimet, uje, lëngjet, lëndët djekse dhe shërbimet hoteliere. Ishte kjo e tëra edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.